Mirë, sot shkojmë së bashku përsëri gjithçka për lavdinë e Perëndisë. Edhe ju lutem mendoni pak bashkë me mua për një moment. Kur ju po merrni një vendim, çfarëdo lloji qoftë. Kur ju po zgjidhni diçka, kur vendosni të bëni diçka, kur mendoni për të bërë diçka, kur ju merrni një drejtim të caktuar në jetë, kur ju dëshironi diçka në jetë, kur ju motivoheni për të bërë diçka në jetë, kur ju drejtoheni për tek një vend apo për te diçka tjetër, kur ju doni pra bëni diçka për çfarëdo lloj gjëje tjetër, që bëni çdo ditë, çdo javë, çdo vit, çfarë ju drejton juve? Çfarë është më e mira për ju dhe për dobinë tuaj, siç ashtu ju e mendoni, apo çfarë i sjell lavdi më shumë Perëndisë? Bibla, fjala e vetme e Zotit na tregon që na zbulon që çdo gjë që i sjell lavdi Perëndisë, në fakt është më e mira për neve. Edhe pyetja që ime që vazhdon është kjo. Nëse Perëndia ka qenë aq i mirë me ne, ka treguar një dashuri kaq të madhe për ne në Krishtin Jezus. Nëse pra e ka treguar këtë mirësi kaq të madhe, ka qenë aq i mëshirshëm, aq i hirshëm, madje me ne mëkatarët, duke na shpëtuar në Krishtin dhe duke na dhënë një shpëtim të përjetshëm, si duhet të jetojmë në dritën e kësaj të vërtete. Në fakt, te Romakëve kapitulli 12, 1-2, që ne do ta shikojmë shumë shpejt, besoj në vjesht, apostulli Pajta tregon cila duhet të jetë në fakt përgjigjja jonë. Ju lutem pra, o vëllezër, nëpërmjet dëmshurisë së Perëndisë, ta paraqisni trupin tuaj si flit të gjallë, të shenjtëruar, të pëlqyer te Perëndia, që është shërbesa juaj e mençur. Dhe mos u konfirmoni me këtë botë, por transformohuni me anë të ripërtëritjes së mendjes tuaj, që të provoni cili është i miri, i pëlqyeri dhe i përsosuri vullnet i Perëndisë. Pra çfarë është më e mira për ne? Më e mira për ne gjithmonë dhe në çdo rast është të kërkojmë vullnetin e Perëndisë përmes fjalës së Tij dhe të bindeni këtij vullneti. Kjo është gjëja më e mirë dhe më e sigurt për ne. Dhe kjo është çfarë sjell më shumë lavdi Perëndisë. Por pyetja në vazhdim është kjo: pse na ka shpëtuar neve Perëndia? Qëllimi përfundimtar për cilën Perëndia na ka shpëtuar neve nuk jemi ne. Qëllimi përfundimtar për cilën arsyeja na ka dashur neve Perëndia nuk jemi ne. Nuk është shpëtimi ynë, por është lavdia e Tij që përmes nesh të reflektohet karakteri i Perëndisë në botë. Perëndia na ka shpëtuar neve që duke bërë vullnetin e Tij në çdo aspekt të jetës tonë, të përlëvdohet emri i Tij. Edhe pyetja që unë kam përsëri është: a është Perëndia, lavdia e Tij, motivimi i çdo gjëje që ju bëni në jetën tuaj të përditshme? A është lavdia e Tij synimi juaj? Unë po bëj sot këtë gjë, a është kjo për lavdinë e Perëndisë? A do të sjell kjo lavdi Perëndisë? Pra çfarë ju drejton juve? Për kë jetoni ju? Për çfarë jetoni? Në letrën e Romakëve, në fakt që ne kemi qenë duke studiuar së bashku, ne kemi parë në kapitullin 9-11 vendin e kombit të Izraelit, popullit të zgjedhur të Perëndisë, në planin e madh të shpëtimit të Perëndisë. Kemi qenë duke dhënë përgjigje një pyetje kryesore që e gjejmë gjatë gjithë kapitulleve, pra nga 9-11 dhe pyetja kryesore e rëndësishme që besoj që mbani mend është kjo: nëse ungjilli është i vërtetë dhe nga ana tjetër Izraeli nuk e ka pranuar ungjillin si komb, a nuk e ka nxjerrë Perëndia Izraelin kombin e Tij jashtë planit të Tij të madh të shpëtimit në mënyrë përfundimtare? Të Romakëve 9 ne kemi mësuar që megjithëse Izraeli nuk e ka pranuar ungjillin Jezu Krishtin si komb, kjo ka qenë në përputhje të plotë me planin e Tij sovran të përjetshëm. Pastaj në kapitullin 10 ne kemi parë që Perëndia që Perëndia ka vënë në një anë Izraelin për shkak të mosbesimit të tyre, dhe është tërësisht faji i tyre. Pra mosbesimi është pjesë e planit të Perëndisë, por në njëjtën kohë është tërësisht përgjegjësia e Izraelit për mosbesimin e tyre.
Tani, në kapitullin 11 që ne ndodhemi për disa javë, kemi qenë duke parë që Perëndia nuk e ka braktisur popullin e tij të zgjedhur Izraelin në mënyrë përtymtare. Në fakt, në vargjet 1 deri në 10 çfarë kemi parë që Perëndia ka dhënë në një anë në mosbesim pjesërisht Izraelin. Pastaj në vargjet 11 deri në 32 çfarë kemi parë është që kemi qenë duke parë më saktë për disa javë më rresht, Perëndia ka braktisur përkohësisht Izraelin dhe ai e ka bërë këtë me një qëllim tepër të madh. Një arsye tepër të madhe. Edhe ne kemi parë që qëllimi kryesor i madh i Perëndisë në planin e tij të madh të shpëtimit është në 3 faza që i gjejmë në këto vargje, nga vargu 11 deri në 32. Faza e parë ishte që përmes mëkatit apo shkeljes së Izraelit, Perëndia çfarë bëri? Solli bekimin ose erdhi shpëtimi, bekimi kombeve. Dhe pastaj përmes bekimit të kombeve, Perëndia do të shtirë në xhelozi kombin e Izraelit për ta kthyer prapë kombin e Izraelit tek vetvetja e tij. Pastaj ne kemi parë vargje 16 se Katër përbën një paralajmërim të fortë në lidhje me mendjatësinë shpirtërore. Dhe sot në fakt do të kthehemi përsëri te kapitulli 11 për herë të fundit. Dhe do të shikojmë në fakt vargjet 30 deri në 36 dhe çfarë do bëjmë si fillim. Nëse dikush mund të ndihmojë me Biblën, kam dalë si ku të këtu pa Bibël. Njësa kemi në ekran. Le të lexojmë së bashku në fakt vargjet nga 25 deri në 36. E kemi edhe në ekran, por unë në fakt do të ftoja juve që të hapni Biblën tuaj tek Romakëve kapitulli 11, vargu 25 deri në 36. Sepse nuk dua vëllezër që ju të mos e dini këtë mister, që të mos mbaheni për të mençur se i ndodhi një ngurtësim i pjesëshëm Izraelit, derisa të ketë hyrë tërësia e jo hebrejve. Dhe kështu mbari Izraeli do të shpëtohet, sikurse është shkruar. Nga Sioni do të vijë çtrimtari dhe do të largojë pabesinë nga Jakobi. Dhe kjo do të jetë bestidja ime me ta, kur të heq mëkatet e tyre. Për sa i përket ungjillit, ata janë armiq për shkakun tuaj, por për sa i përket zgjedhjes, janë të dashur për shkak të etërve, sepse dhuntit dhe thirrja e Perëndisë janë të pathyeshme. O thellësi pasurie dhe urtësie dhe diturisë së Perëndisë, sa të pahulumtueshme janë gjykimet e tij dhe të pagjurmueshme janë udhët e tij. Sepse kush e ka njohur mendjen e Zotit, ose kush u bë këshilltari i tij, ose kush i dha atij më parë që të ketë për të marrë shpagim. Sepse prej tij, me anë të tij dhe për të janë të gjitha gjërat, lavdi atij për jetë. Amen. Le të lutemi së bashku që Zoti na flasë tani përmes fjalës së tij. Padre dashur, ne lutemi si bitë tu në Krishtin, që na flasësh tani si bitë tu, ne duam rim të këmbët e tua, mësojmë prej fjalës tënde. Duam të njohim ty më shumë, Perëndi, kemi të besojmë ty më fort, të ecim në bindje ndaj teje për lavdinë tënde. Ndihmo Zot, ndriçojë mendjen tonë, ndriçojë zemrën tonë, ndriçojë Zot për lavdinë tënde. Në emrin e Krishtit lutem gjithë së bashku. Amen. Qëllimi i Perëndisë në shpëtimin e hebrejve dhe jo hebrejve ka qenë dhe mbetet lavdia e tij. Herën e kaluar në fakt ne kemi parë ose nisëm të shikonim vargjet 25 deri në 32, por mbuluam në fakt vetëm vargjet 25 deri në 29, por sot do mbulojmë së bashku vargjet 30 deri në 36 që janë vargjet në ekran. Edhe çfarë ne kemi parë nga hera e kaluar është ky. Përlëvdojeni Perëndinë çdo ditë në bindje të gëzueshme ndaj fjalës së tij në çdo aspekt të jetës tuaj, sepse Perëndia ynë është Perëndi Sovran mbi çdo gjë, i vërtetë, Zemërgjerë dhe i pakuptueshëm ose i panjohshëm, mbase do të ishte më mirë. Dhe ne nga herë kaluar kemi parë 4 tipare pra të mrekullueshme të Perëndisë tonë lavdishëm, Sovran, i vërtetë, Zemërgjerë dhe i panjohshëm. Sot do të ndalemi te Zemërgjerë dhe i pakuptueshëm ose i panjohshëm, sepse herën e kaluar kemi parë që Perëndia ynë është një Perëndi Sovran, i vërtetë, por sot do të shikojmë që Perëndia ynë është Zemërgjerë sipas vargjeve 30 deri në 32. Kështu që le të vazhdojmë pra tek tipari i tretë në lidhje me Perëndinë, që Perëndia është Zemërgjerë. Tani, për
Për një moment më lejoni të kujtoj vargjet 25 deri 26. Në vargjet 25 deri 26, pra pjesën e parë të vargu 26 shumë i parë është që Perëndia në mënyrë sovrane çfarë ka bërë? Perëndia e ka ngurësuar pjesërisht kombin e Izraelit, që si rezultat i mosbesimit të tyre, të sillte bekimin e kombeve, por deri kur do të vazhdojë ky ngurtësim i pjesëshëm? Aty mësojmë që dhe ose mësuam derisa të plotësohet numri i të gjithë të zgjedhurve që do të shpëtohen nga jo hebrejt, dhe kur të jetë mbushur i gjithë numri të zgjedhurve të shpëtuar, pra që të shpëtohen nga jo hebrejt, atëherë Perëndia do të kthejë vëmendjen e tij te kombi i Izraelit. Dhe Perëndia çfarë do të bëjë është që do të shpëtojë të gjithë Izraelin si komb. Ngjarja që shikon, në fakt që shënon fillimin e kthimit të vëmendjes Perëndisë të kombit të Izraelit është pikërisht rëndimi i kishës nga Krishti në ajër, dhe pastaj kemi një periudhë 7 vjeçare, të gjatë kësaj periudhe 7 vjeçare, Perëndia do të merret kryesisht me kombin e Izraelit, në shpëtimin e kombit të Izraelit dhe bekimin të gjithë botës. Dhe shikoni vargu 26. Dhe kështu mbari Izraeli thotë do të shpëtohet. Tani, Perëndia në përputhje me fjalën e tij do të shpëtojë, siç na ka treguar në vargjet 26 deri pastaj në 29, në përputhje me fjalën e tij, ashtu siç profetozohet në djatën e vjetër, edhe në djatën e re, do të shpëtojë të gjithë kombin e Izraelit, sepse Perëndia është i vërtetë, Perëndia është besnik, Perëndia është sovran, pra Perëndia nuk e bën një gjë të tillë për Izraelin, po e bën për hir të emrit të tij, për hir të lavdisë së tij. Tani vim pikërisht tek vargjet 30 deri në 32. Siç e shikojmë, fjala mbizotruese në këtë vargje kush është? Është fjala mëshirë. Mëshira është në fakt zemërgjërsia e Perëndisë, është dëmshuria dhe ëmbëlsia e tij ndaj nesh në gjendjen tonë. Apostulli Paul po vjen drejt fundit në këtë kapitull dhe në vargun 30 shikoni me vëmendje fillon me ju. Dhe kujt i drejtohet me ju? Sepse sikundër dhe ju do i drejtohet jo hebrejve që kanë qenë të pabindur thot ndaj Perëndisë, megjithëse kanë qenë të pabindur, kanë marrë thot mëshirën e Perëndisë thot për shkak të mosbindjes së kujt? Për shkak të mosbindjes së Izraelit. Tashmë e kemi theksuar që disa herë se çfarë ndodhur është që Perëndia, ndërkohë që nuk u bind kombi i Izraelit, Perëndia çoi ungjillin te të gjithë kombet, tek jo hebrejt dhe solli bekimin e tyre. Kështu që në vargun 30 çfarë mësojmë është që pjesa më e madhe e besimtarëve në kishën në Rom ishin jo hebrejt, dhe arsyeja pse ungjilli vajti te jo hebrejt thotë është sepse hebrejt e mohuan atë. Dhe vjen çfarë thotë? Kështu që për shpëtimin ton, pra për shpëtimin tuaj drejtohet jo hebrejve, edhe jyni, ne i detyrohemi me besimit thot të jo hebrejve. A do thot që nuk ishte mënyrë tjetër që Perëndia do të shpëtonte neve? Jo, në këtë mënyrë ne u bëm, si thua, mjeti kryesor i Perëndisë, duart e tij për bekimin e botës dhe njëkohësisht për bekimin e vetë kombit të Izraelit. Rinre, ne nuk kemi arsye në fakt të mburremi, dhe as të jemi mendim dhënë thot apostulli Paul, pse? Sepse nuk kemi arsye. As të përçmojmë Izraelin që nuk ka besuar në Krishtin, sepse përmes mosbesimit të tyre thot ju keni përfituar. Nga ngurtësimi i tyre ungjilli erdhi tek ne, tek jo hebrejt. Kohë më parë thot si ishim ne. Kohë më parë, ndërkohë ishte një kohë kur ne ishim thot pa Perëndim në botë, ishim pagan, ishim një popull që nuk i përkisnin popullit Perëndisë, popullit të beslidhjes së tij, ishim të huaj për perëndimet e Perëndisë. Madje ishim të përçmuar, ishim të ndarë nga Perëndia, siç thuhet te Efesianëve kapitulli 2, por madje nuk kishim asnjë lloj privilegji. Ndryshe nga privilegjet që kishte kombi i Izraelit, siç e kemi parë Romakëve kapitulli 9, 1 deri në 6, por për shkak të mosbesimit të tyre thotë ne jemi bërë pjesë e bekimit, e trungut të bekimit të planit të madh të shpëtimit të Perëndisë ndërkohë në gjithë historinë ose përjetësisht. Edhe kjo erdhi thotë si rezultat i mosbesimit të jo hebrejve. Tani, ne, të mosbesimit të hebrejve, pra përfituam ne jo hebrejve. Tani, minre, çfarë do thotë apostulli Paul është që ne jemi çfarë jemi, thjesht prej mëshirës ose prej zemërgjërsisë së Perëndisë. Nuk vjen sepse ne jemi njerëz të denj, apo sepse jemi njerëz të mirë, asnjë lloj nga këto as pak.
E vetmja arsye që ne marrim bekimet e Perëndisë është vetëm për shkak të mosbesimit të hebrejve që Perëndia tregoi mëshirë tek ne dhe ne nuk jemi as të denj, siç ata nuk janë të denj. Nëse ne nuk do të besonim, ne do të ishim përjashtuar njësoj si hebrejtë të tjerë, si hebrejtë të tjerë gjithashtu. Kështu që çfarë apostulli Paulli thotë është, shikoni vargun 31, shpëtimi është krejtësisht prej mëshirës Perëndisë. Tani vargu 31 thotë kështu edhe tani u bën të pabindur që për shkak të mëshirës që u tregua për ju, të fitojnë edhe ata mëshirë. Pra, mbani mend argumenti kryesor që po ndodh në kapitullin 11. Mosbesimi I hebrejve solli bekimin e hebrejve. Bekimi I hebrejve fut në xhelozi kombin e vetë Izraelit, që kombi I Izraelit të kthehet tek Perëndia, mëshira pra që do të tregohet ndaj tyre përmes nesh, kjo do të çojë në fund fare shpëtimin e gjithë kombit të Izraelit. Pra do të vinë një kohë kur judejt do ta duan ose do duan çfarë hebrejt kanë. Do të shikojnë që bekimi vjen vetëm përmes Krishtit, do të kthehen pikërisht tek ai që ata kanë mohuar si komb. Ato do të shpëtohen si komb dhe rezultati I shpëtimit të kombit të Izraelit do të vijë mbretëria mesianike, mbretëria I vjeçare e Jezu Krishtit. Pra edhe njerë, si hebrejt edhe hebrejt janë shpëtuar të dy thot nga mëshira, vetëm nga mëshira e Perëndisë, sepse Perëndia është I mëshirshëm. Dhe vargu 30 përsëri thot, sikur ndër edhe ju dikur ishit papin ndaj Perëndisë. Dhe vetmja arsye pse ne jemi shpëtuar është krejtësisht prej mëshirës së Tij. Në kohën e tanishme, vinë re, thot apostulli Paulli, në vargun 31, judejt thot nuk besojnë. Por vetëm keni parasysh që ashtu siç u shpëtuan thot ne, hebrejt nga mëshira, edhe ata Perëndia do të shpëtojë në mosbindjen e tyre nga mëshira e Tij. Shpëtimi pra nuk vjen as nga merita jon, as nga ndonjë gjë e veçantë tek ne, por krejtësisht nga mëshira e Perëndisë. Nuk vjen sepse ne jemi të denj, por madje sepse ne jemi mëkatar, sepse jemi të padënj. Ne jemi në këtë gjendje të gjithë, si hebrejt edhe hebrejt. Vinë re, hebrejt thot apostulli Paulli thot nuk duhet I shikojnë hebrejt me përçmim, as ne besimtarët nuk duhet të shikojmë me përçmim. Sikur ne kemi diçka të veçantë dhe prandaj jemi shpëtuar. Perëndia na ka treguar mëshirë dhe kjo është arsye vetëm pse ne jemi ndryshe nga ata. Ndryshimin e përbën vetëm Perëndia. Por edhe një herë do të vijë një kohë kur Perëndia do të tregojë mëshirësinë ndaj siç tregoi mëshirën ndaj nesh. Hebrejt do të tregojë edhe ndaj judejve dhe në të dy rastet thot apostulli Paulli është mëshira dhe asnjë arsye tjetër përveç mëshirës. Është vetëm një arsye dhe nuk jemi ne kjo arsye. Tani vinë re, shpëtimi ynë është I bazuar dhe një krejtësisht në zemërgjerësinë e Perëndisë. Një pasazh tjetër që mund të shikoni është para Timoteut 1:1. Ose te Romakët 9:15 çfarë kemi mësuar? Perëndia thotë që unë do të kem mëshirë mbi ata që do të kenë mëshirë. Apo jo? Kështu që ne jemi thjesht marrës të mëshirës dhe hirit të Perëndisë në Jezu Krishtin. Edhe ne kemi marrë një mëshirë që është një mëshirë zgjedhëse, e përjetshme, një mëshirë e madhe, një mëshirë e bollshme, një mëshirë e ëmbël e Perëndisë ndaj nesh mëkatarëve. Nëse në ndonjë mënyrë ne mendojmë në fakt se meritojmë shpëtimin e Perëndisë, nëse në ndonjë mënyrë ne mendojmë se jemi më mirë se të tjerët, ka shumë frikë se në base nuk I kemi njohur këtë mëshirë të Perëndisë. As nga e kaluara, as nga e tashme, as në të ardhmen, nuk ka asnjë arsye pse Perëndia të tregojnë të na shpëtojë neve, përveç se mëshira e Tij që na është dhuruar neve krejt falas në Jezu Krishtin. Pra pyetja është, a kemi harruar ne në fakt nga çfarë jemi shpëtuar? A kemi harruar ne në fakt që çfarë meritojmë në të vërtetë? Bibla thotë që vetmja gjë që ne meritojmë, cila është? Ne meritojmë asgjë tjetër përveç dënimit të përjetshëm në zemërim të përjetshëm të Perëndisë. Ne shpeshherë themi unë nuk e meritoj këtë gjë. Secili prej nesh duhet mbajmë mend që vetëm gjë që ne meritojmë është therrje, është ndarje e përjetshme nga Perëndia. Dhe çdo gjë tjetër që ndodh në jetën tonë është krejtësisht nga mëshira e Perëndisë. Dhe vini re vargu 32 thotë sepse Perëndia thotë mbylli të gjitha në mosbindje që të ketë mëshirë për të gjithë. Pra pse ka lejuar Perëndia mëkatin në botë?
që Perëndia thotë të tregojë zemërgjerësinë e tij, mëshirën e tij, që ai të përlëvdohet duke treguar mëshirën e tij, sa i mëshirshëm që është Perëndia. Në mënyrë që Perëndia të tregojë se kush është. Perëndia ka lejuar mëkatin në botë. Gjithçka që Perëndia lejon, gjithçka që bën Perëndia është për lartësimin e emrit të tij, dhe vetëm për lartësimin e emrit të tij. Kjo është çfarë duke thënë apostulli Paul në vargun 32. Ka mbyllur të gjitha thotë, të gjithë në mosbindje, që të ketë mëshirë për të gjithë. Në fakt, të njëjtën vërtetë ka shprehur edhe Romakëve kapitulli 3, vargu 9 deri në 18, sidomos në vargun 19, pra gjithçka që Perëndia bën është për lavdinë e tij. Pse? Edhe një, pse do Perëndia që gjithë bota të jetë nën faj thotë, të gjitha të jetë fajtore? Pse do Perëndia që gjithë bota të bindet për mëkat? Pse do Perëndia që të mbyll çdo gojë? Në fakt, në mënyrë që të gjithë njerëzit të shfaqet mëshira e Perëndisë. Që Perëndia shpëtoi vetëm ata që janë të padenj, thotë. Në këtë mënyrë ai tregon mëshirën e tij. Ai mbylli thotë në burgun e fajit, ai mbylli të gjithë në burgun e gjykimit të tij, që të tregojë mëshirë. A mund ta marrin, a mund ta marrin të gjithë këtë mëshirë? Në fakt, Romakëve 9 na ka treguar që Perëndia i shpëton disa në mëshirën e tij dhe lë të tjerët që nuk i shpëton, por kjo është krejtësisht faji i tyre, sipas Romakëve 10, është krejtësisht përgjegjësia e atyre që nuk shpëtohen. Megjithëse Perëndia nuk i ka zgjedhur ata për shpëtim. Çdo gjë ekziston me qëllim që Perëndia të përlëvdohet. Perëndia do përlëvdohet në shpëtimin e atyre që ai ka treguar mëshirë, dhe Perëndia do të përlëvdohet në të gjithë ata që kanë refuzuar shpëtimin e tij, që kanë mbetur jashtë Krishtit. Ai ka mbyllur thotë të gjithë në mosbesim, që në shqip në fakt është mosbindje, dhe kjo fjalë do thotë që ai ka lejuar në fakt, kur thotë, shikojmë pak më vonë edhe një herë, sepse Perëndia i mbylli të gjithë në mosbindje, tunë fjala është mosbesim, dhe vjen nga fjala besim, që do thotë që të mos ta lejosh dikë të bindet. Çfarë do thotë kjo? Me të do thotë që Perëndia ka lejuar njeriu nga ana intelektuale dhe nga morale të bjerë në një gjendje të tillë që ai kurrë mos jetë në gjendje ta bindë vetveten për të vërtetën e Perëndisë dhe të fjalës së tij në mënyrë që e vetmja mënyrë që ai mund të shpëtohet është jashtë fuqisë së tij dhe vetëm të shpëtohet me anë të mëshirës Perëndisë dhe me anë të fuqisë së tij shpëtuese. Edhe një herë, ajo çfarë ne duhet të kuptojmë është që ju jeni krishterë sot këtu, sepse Perëndia ka treguar mëshirën mbi ju. Kjo është arsyeja e vetme që Perëndia shpëton mëkatarët për lavdinë e tij. Tani vjen re diçka tjetër në vargun 32. Thotë që në fund fare që të tregojë mëshirën mbi të gjithë. Tani kur thotë mëshirën mbi të gjithë, nuk e ka fjalën për çdo person, por ka fjalën për të gjithë, për si hebrejt edhe jo hebrejt, të gjithë janë mbyllur në mosbesim, në mënyrë që pra ka fjalën nga ana etnike. Pra nuk e ka bërë një dallim. Pra hebrejt kanë mbyllur të gjithë në mosbesim, që të tregojë mëshirën ndaj të gjithëve. Kështu që Perëndia ka sjell ose ka mbyllur të gjithë në mosbesim për të treguar mëshirën e tij për lavdinë e tij. Tani, pyetja që un kam para se të kalojmë tek pika e fundit. Nëse mos ne ishim në mëkat apo jo? Zoti na ka shpëtuar neve apo jo? Secili nga ne thotë që unë sot jam i shpëtuar. Por çfarë do thotë kjo gjitha për ne? Që do thotë që ne nuk mund të bëjmë asgjë tjetër veç se të japim lavdi Perëndisë për mëshirën e tij të madhe që ai ka treguar ndaj nesh. Unë nuk mund të bëj asgjë për të shpëtuar veten time, nuk mund të kisha bërë asgjë për të shpëtuar veten time. Perëndia më ishte mbyllur në mosbesimin tim. Unë isha mbyllur në burgun e mosbesimit tim, në asnjë lloj mënyre që unë mund të kthehesha në veten time tek Perëndia, por ishte Perëndia që thyu errësirën time, që ndryshoj me anë të Ungjillit në mendjen dhe zemrën time dhe në solli mua tek Perëndia. Është krejtësisht për mëshirën e tij dhe krejt lavdia i përket Perëndisë, sepse ai është shpëtimtari i vetëm. Tani, edhe një herë, pyetja që un kam përpara se të kalojmë tutje është pse na bekon neve Perëndia? A na bekon neve sepse ne jemi njerëz të mirë? A na bekon neve Perëndia sepse ne besojmë tek ai? A na bekon neve Perëndia sepse ne jemi më të mirë se sa të tjerët, ne besojmë ata nuk besojnë? Ne bëjmë disa gjëra, ato nuk i bëjnë, apo anasjell tash, apo ne na bekon Perëndia sepse ne i bindemi Perëndisë dhe të tjerët nuk i binden atij. Pra cila është arsyeja që Perëndia na bekon neve? Ne megjithëse mund mos ta themi në fakt me zot të lartë,
Pra nuk e themi këtë gjë mbasi më zor të lartë, por mënyra se si ne jetojmë, mënyra se si ne operojmë në jetën tonë të përditshme, ne mendojmë se thellë ne meritojmë që Perëndia na bekojë neve. Sepse ne jemi njerëz të mirë, ne jemi njerëz të bindur. Dhe madje ne mendojmë që për shkak se ne bindemi Perëndisë, për shkak se bëjmë gjithë këto gjëra, Perëndia na detyrohet neve. Ne po i bëjmë një favor Perëndisë. Perëndia duhet na bekojë neve. Perëndia duhet na shikojë me sy të mirë sepse ne jemi ndryshe nga të tjerët. Ai duhet na kthej favorin neve. Në fakt po dëgjoja këtë javë një person që po thoshte, "Shiko, unë i bindem Perëndisë, unë i shërbej Perëndisë, pse nuk më bekon mua Perëndia? Pse më sjell mua Perëndia vështirësinë e jetën time?" Dhe çfarë po thoshte personi është që unë meritoj që ai të më bekojë mua. Vëllezër dhe motra, le të ecim me këtë vërtetë të madhe, ne nuk e meritojmë asnjë lloj nga bekimi nga bekimi i Perëndisë. Edhe vetëm në mënyrë që ne, vetëm gjë që ne meritojmë edhe një herë mbani mend që është vetëm dënimi i përjetshëm larg nga prania e tij dhe asgjë tjetër nuk meritojmë. Kështu që ne kemi qenë të pabindur, por kemi marrë mëshirën e Perëndisë. Shpëtimi i Perëndisë pra edhe një herë është vetëm për të pabindur, shpëtimi i Perëndisë është vetëm për mëkatarët. Shpëtimi i Perëndisë nuk është për njerëzit e mirë. Shpëtimi i Perëndisë nuk është për njerëzit e drejtë. Shpëtimi i Perëndisë, mëshira dhe hiri i tij janë vetëm për mëkatarët. Ai ofron shpëtim vetëm mëkatarët. Ai bekon vetëm mëkatarët. Dhe askën tjetër. Edhe unë ju ftoj në fakt sot të praktikoni vetë drejtësinë tuaj. Të pendoheni nga besimi juaj te vetja juaj që ju jeni një njerëz i mirë, një njerëz i drejtë, një njerëz që meritoni që Perëndia t'ju bekojë. Shkoni përpara tij si një lypës, shkoni përpara tij me duar bosh, pa asgjë, dhe besoni tek Krishti dhe veprat e tij, nështrohuni atij si Zotin dhe shpëtimtarin tuaj. Dhe ai do t'i bekojë me shpëtim, do t'i shpëtojë jo sepse e meritoni, por sepse do ta bëj këtë për t'i sjellë lavdi emrit të tij dhe për treguar që ai është Perëndi i madh dhe i lavdishëm dhe shpëtimtar. Jepni lavdi sot Perëndisë me Krishtin dhe ndaloni të jepni lavdi vetes tuaj. Kurdoherë që ne themi që jemi njerëz të mirë, kurdoherë që ne mendojmë se jemi ndryshe nga të tjerë, ne po japim lavdi vetes tonë dhe nuk po japim lavdi Perëndisë. Jepi lavdi Perëndisë sot. Jepi lavdi sovranitetit të tij që ai ka shpëtuar. Jepi lavdi besnikërisë së tij. Jepi lavdi zemërgjersisë së tij, sepse ai ka shpëtuar juve për asnjë lloj arsye, përveç se prej mëshirës së tij dhe për lavdinë e tij. Kjo në fakt na çon tek tipari i fundit të mrekullueshëm. Pra Perëndia ynë është sovran dhe në mënyrë sovrane ai na ka shpëtuar neve, edhe ai kontrollon çdo gjë. Ai ka qenë i vërtetë ndaj nesh, është besnik. Nikosisht Perëndia është Zemërgjerë, por gjithashtu Perëndia është i panjohshëm. Që do të thotë në fakt është tepër i zgjuar për mendjen tonë. Të fundme. Pra le të kalojmë tek pakuptueshmëria ose panjohshmëria e Perëndisë. Çfarë do të thotë kjo për ne? Plani i madh i shpëtimit të jo hebrejve dhe të hebrejve shpalos mbi gjithçka tjetër kush është Perëndia. Shpalos mbi çdo gjë tjetër zgjuarsinë e tij të pafundme, që madje është i panjohshëm. Ai është tepër i zgjuar për mendjen tonë të fundme. Kur apostulli Paul shikon në fakt mençurinë e pafundme të Perëndisë në planin e madh të shpëtimit të hebrejve dhe jo hebrejve, ai shpërthen në fakt në një him të madh lavdërimi. Ai nuk mund ta ndajë dot veten. Kur shikon sa shumë edhe si ka vepruar Perëndia dhe të gjithë këtë, ai nuk mund ta mbajë veten. Ai po thotë që asnjë person nuk mund ta kishte menduar një gjë të tillë, përveç se Perëndisë dhe askush tjetër nuk mund kishte menduar në një mënyrë të tillë. Çfarë ka menduar Perëndia, çfarë ka bërë Perëndia, është vetëm zgjuarësia e tij dhe ja kalon madje çdo lloj mençurie, çdo lloj diturie, çdo lloj zgjuarësie, çdo lloj njohurie. Perëndia thotë është tepër i zgjuar, pafundësisht i zgjuar. Në fakt askujt nuk do të shkonte në Roman thotë që përmes mosbindjes së jo hebrejve, në fakt të hebrejve të sillte bekimin e hebrejve dhe njëkohësisht përmes bekimit të jo hebrejve të bekonte njëkohësisht edhe kombin e tij. Pra ai shpalos në të gjithë këtë mençurinë e tij, fuqinë e tij sovrane, shpalos në fakt zemërgjersinë e tij të pafundme, ai që kontrollon çdo gjë, vepron mbi çdo gjë, që ai është Perëndia që është i panjohshëm. Perëndia tregon lavdinë e tij në çdo gjë që bën. Dituria e tij, njohuria e tij, zgjuarësia e tij, mençuria e Perëndisë është e pafundme, në fakt si thot Psalmisti 147, Psalmi 147, i madh është Zoti ynë, e pamazë është fuqia e tij, e pafundme është zgjuarësia e tij.
Edhe në fakt, le të shikojmë në vargje 33 dhe 36, do të shikojmë 3 aspekte të panjohshmërisë Perëndisë. Le të shikojmë së pari, urtësia e Perëndisë është një thellësi e pafundme pasurie. Apostulli Paul thotë, "O çfarë Perëndie që ne kemi? Çfarë plani i mrekullueshëm që shpëtimi që ai ka realizuar?" Ai shikon pra tërë planin e përjetshëm të Perëndisë, që nga zgjedhja jonë në përjetësi, që nga ajo deri në kulmin më të madh në shpëtimin e kombit të gjithë Izraelit. Ai ka arritur në majën e argumentit të tij më të lartë, në majën e Everestit mbase, dhe ai shikon poshtë, dhe vështron poshtë, edhe hedh syt në të gjithë çka që ka bërë Perëndia, hedh edhe shikon tërë sovranitetin e Perëndisë, shikon tërë mëshirën e tij, shikon tërë hirin e tij, shikon tërë zgjuarsinë e tij dhe ai thotë, çfarë Perëndi e mrekullueshëm. Edhe mbani mend që apostulli Paul vjen nga Romakëve kapitulli 9, vargu 1, dhe mbani mend se çfarë gjendje ishte apostulli Paul, si në gjendje e tij, unë kam një dhëmje thotë të vazhdueshme, një keqardhje të vazhdueshme për kombin e Izraelit, thotë, është aq e madhe dhimbja, thotë, aq e tmerrshme që unë kam, sa do doja thotë, do kisha dashur thotë që unë të shkoja në ferr thotë për shpëtimin e kombit të Izraelit. Por ja ku është, ka bërë atë rrugë të gjatë, ka arritur në majën më të lartë, dhe ai po thotë tani, "O, pasuri, urtësie dhe detyrie pa hulumtueshme Perëndisë. Ai ngjitet më të pikën më të lartë, pika më e lartë e shpëtimit të gjithë kombit të Izraelit. Kur apostulli Paul pra hedh gjithë shikimin e tij thotë, "O, sa i urtë, sa i ditur që është Perëndia, o çfarë thellësie thotë e paarritshme, e pa imagjinueshme, e pa përfitueshme mendimi thotë." Dhe Psalmi 92:5 psalmisti thotë gjithashtu, "Sa të thella janë mendimet e tua o Zot." Pa, janë tepër thella. Në fakt, kur isha herën e fundit në Amerikë në maj, bashkë me Artën vizituan në fakt ujëvarën e Niagarës. Unë gjithmonë kam parë në televizionin, por ishte krejt një gjë tjetër ta shikoje nga vendi, dhe të shikoje nga poshtë, të shikoje nga gjitha të trajtimet. Shikoj një pamje vërtet llatarshme, pamje vërtet manitse, marramendse. Zgjuarësia dhe detyria e Perëndisë është marramendse. Zgjuarësia më e madhe njerëzore është marrëzi përpara zgjuarësisë së Perëndisë. Mendja e Perëndisë ja kalon çdo imagjinatë njerëzore. Perëndia është aq i urtë dhe aq i ditur, është i panjohshëm. Perëndia di çdo gjë dhe ai zbaton çdo gjë në mënyrë të përkryer. Ai ka një kapacitet të tillë të pafundëm njohurie, një kapacitet të pafundëm urtësie, dhe Perëndia gjithçka dhe nuk ka asgjë që ai nuk di, dhe ai vepron gjithmonë në përputhje me planin e tij të përsosur të përjetshëm. Por keni parasysh që apostulli Paul manitet me çfarë ai ka zbuluar, dhe jo me gjërat që ai nuk ka zbuluar. Pra sa nuk dim ne për Perëndinë dhe që ne do të manitemi më shumë, pra ai thotë çfarë thellësie në ato çfarë Perëndia tashmë ka zbuluar. Ai shpërthen madje në një himn të madh lavdërimin për Perëndinë dhe thotë, duke parë gjithë ato çfarë ka bërë Perëndia, dhe do të bëjë Perëndia, thotë, si rezultat i zbulimit të planit të ditë të madh të shpëtimit, ai thotë, është tepër i manitur. Perëndia thotë hyrë është i llatarshëm. Perëndia është tepër i zgjuar, tepër i mençur. Dhe në fakt në kapitullin 11 ai na ka dhënë një sër shembull të mëdhenj të njohurisë dhe urtësisë të pafundme të Perëndisë tonë të madh. Plani i shpëtimit thotë është aq i madh, aq i thellë, aq i paarritshëm, thotë sa na manit, thotë më manit dhe ai shpërthen në një himn lavdërimi për Perëndinë. Pastaj shikoni në vargun 33. Sa të pahulumtueshme janë thotë gjykimet e tij. Gjykimet e Perëndisë janë vendimet që merr Perëndia, siç merr një vendimet një gjykatës në sallën e gjyqit. Vendimet thotë dhe gjykimet e Perëndisë janë të pahulumtueshme, nuk mund të arrijmë të kuptojmë thotë. Dhe pastaj përsëri thotë, dhe sa të pagjurmueshme janë udhët e tij dhe të pagjurmueshme udhët e tij. Dhe çfarë thotë? Rrugët e Perëndisë janë mënyra se si vepron Perëndia, providenca e tij e përditshme janë të pagjurmueshme. Çfarë do thotë kjo? Nga një anë gjykimet e tij, çfarë janë? Janë këshillat, planet e qëllimet e tij. Nga ana tjetër rrugët e tij janë se si Perëndia në mënyrë sovrane e vënë në zbatim faktikisht këshillën dhe planin dhe qëllimet e tij të përjetshme. Dhe ai thotë, duke filluar nga njohuria, Perëndia ka një njohuri të pafundme. Dhe ka një urtësi që ai e merr këtë njohuri dhe e vën në praktik në mënyrë të përsosur,
dhe ai bën planin dhe qëllimin dhe këshillën e duhur, dhe pastaj në mënyrën e duhur, rrugën e duhur, ai e zbaton dhe rrugët e tij thotë janë të pa gjurmshme. Çfarë do thotë kjo? Çfarë Perëndia bën është që ne nuk mund ta kuptojmë. Nuk mund të arrijmë ta kapim dot. Nuk arrijmë dot ta njohim në të vërtetë madhështinë e tij. Është diçka thotë tepër e madhe për mendjen tonë të ngushtë, të vogël. Ne nuk mund të arrijmë gjurmët e veprimit të tij, thotë, ai ecën si mbi det. Në fakt, te Psalmi 77:19, ai thotë, ti e hapë rrugën tënde në mes të detit, shtegun tënd në mes të ujrave të mëdha, dhe gjurmët e tua thotë nuk u njohen. Përpiquni të kapni gjurmët. Ai ecën gjurmët e tij thotë mbi det. Ai ecën në det dhe nuk mund të kapësh gjurmët e tij. Ne nuk shohim se ku po shkon Perëndia. Rruga e tij thotë është e pagjurmshme. Njohuria e tij thotë është tepër e madhe për ne. Udhët e tij janë të panjohshme. Qëllimet e planet e këshillat e vendimet, kapaciteti ynë janë asgjë përpara tij. Ja, kurse gjithçka që ai bën janë krejtësisht të pagjurmshme. Madje edhe kur ai ka vepruar, ne kemi parë që Perëndia ka bërë diçka. Prapë ne nuk e kuptojmë dot. Përsëri nuk e gjurmojmë dot. Nuk e ndjekim dot. Ai është Perëndi. Ne harrojmë që Perëndia është Perëndi. Kështu që ne jetojmë me ambesimin sepse Perëndia ynë është i paarritshëm. Mos mendoni se ju e dini se çfarë është duke bërë Perëndia. Në jetën e tjerëve apo në jetën tuaj. Madje edhe çfarë ne kemi zbuluar, madje çfarë ne kemi parë, është i paimagjinueshme, është e pakuptueshme për sa i përket mençurisë, diturisë, njohurisë së të pafundme. Dhe kjo na çon në fakt tek aspekti i dytë i paarritshmërisë së Perëndisë, burimi në fakt ai është burimi i vetëm i njohurisë dhe i Hirit. Ai thotë kështu. A ka ndonjë thotë që ka njohur mendjen e Zotit? A mund dalë në një vullnetar thotë? A ka ndonjë e di se çfarë është duke bërë Perëndia? Ne nuk mund ta njohim mendjen e Zotit. Zoti njeh mendjen e njeriu, por njeriu nuk e njeh dot mendjen e Perëndisë. Ne hiqemi sikur e dim çfarë është duke bërë Perëndia, por ne nuk e dim se çfarë është duke bërë Perëndia. Perëndia është Perëndi. Ai sa një milingon e vogël, a keni parë një milingon të vogël? Janë shtuar për çuditje në shtëpia jonë gjatë verës. Ai sa një milingon e vogël mund të kuptojë se çfarë jemi duke menduar ne, aq ne mund të kuptojmë se çfarë është duke menduar Perëndia. Madje edhe kur Perëndia ka zbuluar veten e tij, e gjitha që ne dim është çfarë ka zbuluar. Dhe shpesh çfarë ne shikojmë, çfarë ne ka zbuluar mbetet mister. Në fakt, te Romakëve 11:34 është një citim i marrë nga Isaia 43:13 dhe ai thotë kështu: sepse kush e njoh mendjen e Zotit? Askush nuk e di çfarë është duke bërë Perëndia, derisa ai shfaqet çfarë është duke bërë. Askush nuk mund ta njohë mendjen e tij të pafund. Është marrëzi të mendojmë që ne po e kuptojmë Perëndin apo vëmë në dyshim mençurinë e diturinë e tij edhe çfarë është duke bërë. Ne për shembull na hapet një rrugë dhe ne themi e ka hapur Perëndia. Kush je ti të mendosh që e kupton se çfarë është duke bërë Perëndia? O i marr. Gjykimet e tij, rrugët e tij janë të panjohshme. Shikoni për 34, edhe duke cituar përsëri nga Isaia 43:30, dhe ai thotë 43:13. Ose kush u bë këshilltari i tij? Mendoni pak një sekond, kush është bërë këshilltari i tij? Askush nuk e këshillon, askush nuk mund ta këshillojë Perëndin, sepse ai ka mençurinë dhe diturinë e pafund. Perëndia nuk ka nevojë madje për askënd. Ai e di gjithçka, nga fillimi deri në fund. Ai di të veprojë në mënyrë të përkryer, në mënyrë të përsosur. Çdo gjë që bën Perëndia e bën në mënyrë të përsosur sepse ai ka njohuri të pafundme, ka mençuri të përsosur, ka dituri të përkryer. Ai është plotësisht sovran, tërësisht sovran. Askush nuk i jep këshill atij, askush nuk i tregon atij çfarë duhet bëjë. Dhe ai është i fuqishëm sa të realizojë në mënyrë absolute gjithçka që ai ka thënë që do të bëhet. Prandaj ai nuk kërkon këshill nga askush. Pastaj shikoni për 35, që citon nga Jobi 41:11. Ose kush i dha atij më parë që të ketë për të marrë shpagim? Ai dhe ai thotë kështu, a ka marrë Perëndia ndonjë njeriu borxh? Kush i dha borxh Perëndisë?
Apo i ka dhënë diçka Perëndisë që tani Perëndia detyrohet atij që t'ia jap? A ka ndonjë? A është Perëndia në ndonjë detyrim thot ndaj kujt as pak? Ai nuk ka asnjë lloj borxhi, asnjë lloj detyrimi, ndaj askujt. Perëndia nuk ka asnjë lloj gjëje që detyron atë përveç se përshtatshmëria e tij e panjohur. Perëndia nuk detyrohet asnjë lloj favori ndaj askujt dhe ndaj asnjë lloj njeriu, sepse askush nuk i ka dhënë diçka Zotit që ai duhet ja kthejë atij. Perëndia nuk kompenson askënd. Ne hiqemi dhe jetojmë sikur Perëndia na ka neve borxh. Ne nuk besojmë ne mund besojmë në Zotin, mund të jetojmë një jetë caktuar dhe mund të mendojmë që Perëndia tani, me që ne jemi duke jetuar një jetë të mirë, ne që po jetojmë në bindje, Perëndia na detyrohet neve. Perëndia nuk të detyrohet ty asgjë, sepse gjithçka që ti e ke marrë prej tij, asgjë s'është e jotja. Gjithçka që na jep Perëndia është krejtësisht, tërësisht, plotësisht prej hirit e tij Sovran të pafundëm, në një hurin dhe zgjuarcinë e tij të pafundme. Ne nuk meritojmë asgjë, gjithçka është prej favorit të tij dhe Perëndia nuk do të detyrohet juve asnjë lloj gjëje. As mua më qëra fjala. Pse Perëndia bën ndonjë gjë? Pse Perëndia përmbush planin e tij? Pse Perëndia shpëton? Vetëm për hir të emrit të tij. Vetëm që të zbulojë karakterin e tij, të shpalos lavdinë e tij. Perëndia është sovran, Perëndia mban fjalën e tij pikë për pikë dhe ai është krejtësisht duke vepruar për lartësimin e emrit të tij. Për asnjë moment mos mendoni se ju e keni kuptuar si ai vepron. Sepse është i panjohshëm, megjithatë i besueshëm. Plotësisht i besueshëm. Ne mund të besojmë atij në çdo gjë dhe ne mund të bindemi atij në çdo aspekt të jetës tonë, sepse ai është plotësisht i besueshëm. Perëndia jo vetëm ka një thellësi të panjohshme, dhe është burimi i vetëm i njohurisë dhe i hirit, por në fund fare Perëndia është krijuesi, Perëndia është ruajtësi, Perëndia është trashëgimtari i të gjithave. Edhe nëse nuk i keni mësuar vargjet 33 deri në 36, ju ftoj të mbani përmend vargun 36, sepse prej tij, me anë të tij dhe për të janë të gjitha gjërat, lavdi atij për jetë. Amen. Perëndia është i vetmi që është i urtë. Perëndia është i vetmi që ka burimin e çdo diturie, çdo njohurie, dhe asgjë nuk mund krahasohet me të. Pse? Sepse ai është krijuesi, ai është ruajtësi, ai është trashëgimtari i çdo gjëje. Gjithçka që vjen nga dora e Perëndisë, vjen nga dora e tij e plotfuqishme, dhe ky varg na tregon neve në 3 faza të mrekullueshme. Shikoni, sepse prej tij thot janë të gjitha gjërat. Çfarë do thotë kjo? Ishte një kohë kur nuk kishte asgjë tjetër përveç Perëndisë. Materia dhe mendja nuk ekzistonin. Nuk kishte diell, por Perëndia ekzistonte përjetësisht. Në dritë madje të pafrushme. Nuk kishte tokë, por froni i tij ishte i fortë dhe i sigurt. Nuk kishte qiell, por lavdia e tij e përjetshme shihej kudo. Perëndia është krejtësisht i vetmjaftueshëm dhe ai nuk ka nevojë për askënd dhe për asgjë. Perëndia kur ju zbulua Mojsiut, ai tha kështu: "Unë jam ai që jam." Që do thotë që unë jam krejtësisht i pavarur nga askush dhe nga asgjë. Ai është krejtësisht i mjaftueshëm në veten e tij dhe çdo gjë që ekziston e ka origjinën prej tij, është krijuar prej tij. Pra edhe një, sepse prej tij janë të gjitha gjërat. Gjitha gjërat ekzistojnë prej tij. Me që ai ka krijuar çdo gjë, ideja e parë nga erdhi. Nga erdhi ideja e parë. Nga Perëndia vetë. Ose askush nuk i ka sugjeruar Perëndisë, sepse Perëndia ka krijuar çdo gjë. Nga struktura e vogël e përkryer e atomit, deri në supernovën apo shpërthimin e madh, dhe në gjithë galaktikat e pafundme, gjithçka ekzistojnë prej tij. Jo vetëm kaq, por thot përmes tij janë të gjitha gjërat. Perëndia nuk përdori ndonjë material për herë të parë, por ai krijoi çdo gjë nga asgjëja. Në fakt Gjoni 1:3 thot, të gjitha gjërat u bën me anë të tij, fjala, dhe pa atë thot nuk u bë asnjë nga ato që u bën. Pra çdo gjë erdhi në ekzistencë nga fuqia e tij. Ai foli dhe çdo gjë erdhi në ekzistencë. Qiejt u shfaqën, bota filloi të rrotullohej në boshtet e saj dhe ai krijoi diellin dhe gjithçka që ne shohim.
Perëndia ka krijuar çdo gjë, por jo vetëm çdo gjë, ai mban çdo gjë. Çdo gjë që ekziston sepse e ka thirrur Perëndia në ekzistencë, e mban Perëndia në ekzistencë, sepse do Perëndia në ekzistencë. Çdo gjë është për planet dhe për qëllimet e tij. Çdo gjë ekziston dhe do vazhdojë të ekzistojë që të përlëvdohet Perëndia. Perëndia mban çdo gjë me fuqinë e fjalës së tij. Edhe së fundi, së treti, apostulli thot prej tij, me anë të tij, thot dhe së fundi, për të janë të gjitha gjërat. Çdo gjë ekziston për Perëndin. Jo vetëm prej Perëndisë, dhe jo vetëm me anë të Perëndisë, por ekziston për të. Sepse nuk kishte askush tjetër përveç tij, dhe asnjë nuk është i barabartë me të. Motivi dhe qëllimi i çdo gjëje është vetja e tij dhe lavdia e tij, sepse nuk ka asnjë tjetër përpara tij. Çdo gjë është krijuar prej tij. Qiejt dhe toka e re një ditë do të kombojnë fort lavdërimin e tij, sepse me anë të tij, përmes tij dhe për të ekzistojnë gjitha. Ashtu si në krijim, por madje edhe në shpëtim. Shpëtimi ynë është nga Perëndia, shpëtimi ynë është përmes Perëndisë, shpëtimi ynë është për Perëndinë. Gjithë plani i shpëtimit, gjithë koha e ardhjes së Krishtit, gjithë vdekja e tij, ringjallja e tij, ngjitja e tij. Pastaj ata që ai zgjodhi para themelimit të botës dhe i thirrën në jetë përjetshëm. Pastaj ai vuri në zbatim planin e tij të shpëtimit të tyre. Përmes ti Perëndia dha profecitë në dhjetën e vjetër. Përmes ti lindi biri i tij në botë. Përmes ti u realizoi shpëtimi, përmes ti u predikua Ungjilli. Shpëtimi në fund fare edhe një herë ekziston për Perëndin, për lavdinë e tij. Ai ka shpëtuar juve edhe mua për veten e tij dhe për lavdinë e tij. I sjell lavdinë e tij. Lavdia i përket vetëm Perëndisë nga fillimi deri në fund. Dhe le ta lavdërojmë Perëndin. Ai është alfa dhe omega. Ai është fillimi dhe fundi. Çdo gjë është prej tij. Sepse çdo gjë që ne e kemi prej tij. Edhe e kemi për të, për lavdinë e tij. Dhe çdo gjë i përket atij, sepse askush nuk e meriton nderin, askush nuk e meriton lavdinë përveç atij. Edhe apostulli Paul përfundon, lavdi atij për jetë. Amen. Edhe çfarë do thotë kjo gjitha për ne? Dhe zë motra, ne duhet pranojmë së pari që ne jemi të marrë. Para diturisë të tij, para urtësisë të tij, para gjykimeve të tij, para planeve dhe qëllimeve të tij. Ne nuk mund të themi se e dim ç'ile është plani dhe qëllimet e tij, çfarë po bën Perëndia. Ai është për te mendjes tonë. Mos shikoni situatat tuaja nga ana tjetër. Ju mbase ndodhen një situatë krejtë të vështirë. Edhe ju thoni kjo është e pazgjidhshme, kjo është e pamundur. Nuk ka asgjë të pamundur për plot fuqishmin dhe të gjithë diturin dhe të gjithë urtin. Kini besim tek ai dhe lutuni vazhdimisht atij. Sepse rrugët e tij janë të panjohshme, mos mendoni që kjo s'bëhet. Çdo gjë bëhet për lavdinë e tij. Le të lutemi për shpëtimin e të afërmëve tanë. Ashtu siç apostulli Paul nxit jo hebrejt të mos heqin dorë nga ungjillizimi i hebrejve, izraelitëve, ashtu ne nuk duhet heqim dorë nga ungjillizimi i kujdo çdo njeriu, sepse Perëndia është sovran dhe ai mund të shpëtojë çdo. Vëllezër motra, le t'i japim atij çdo ditë gjithë lavdinë në çdo fushë të jetës tonë. Pse? Mbani mend sepse për ti, me anë tij dhe për të janë të gjitha gjërat, atij përket lavdia. Por me jo të themi diçka tjetër. A është vdekja fundi i çdo gjëje? Në fakt, kur dëgjoj disa njerëz që thonë që vdekja është fundi, e dini, kur disa njerëz thonë që Perëndia nuk kishte çfarë të bënte tjetër, nëse Perëndia do të lejonte mos kishte vdekje, si do të jetonin gjithë njerëzit? E dini çfarë? Mua më vjen atë moment të hapet toka të futem unë dhe. Por si mund ti të besosh që jeta mbaron me vdekje? Ti je duke përshmuar të përjetshmin dhe të pafundmin, të përjetshmin të gjithë diturin, Perëndi, ku je ti o i marr? Të mendosh që ti e di se si do të përse po i bën gjitha gjërat Perëndia. Ti vepron sikur ti je Perëndi. Ai është Perëndi. Perëndia i mençurisë së pafundme me fuqinë e tij të pafundme, qëndron. Ai është Zot mbi vdekjen dhe vdekja nuk është Zot.
vdekja nuk është Zot, është Zoti Zot. Dhe vdekja nuk është fundi. Vdekja është në fakt në praninë e tij. Apostulli Paul tha, të jetuar për mua është Krishti dhe vdekja është fitim. Vdekja nuk është Zot. Zoti, Perëndia ynë është Zot. Dhe nuk ka Zot tjetër përveç atij. Atij për jetë i takon lavdia. Me lejoni t'ju kujtoj këtë edhe njërë. Ti ekziston, sepse ai ka krijuar. Ti ekziston përmes ti. Ti ekziston për atë, jo për vetëm tënde. Mos u mburr për asgjë, por në çdo gjë jep lavdi Perëndisë. A mendoni ju se jeni njeriu më i mençur i kësaj bote? Ne mendojmë se Edi Rama është i mençur. Ne mendojmë se Sali Berisha është i mençur. Apo kushdo gjë tjetër që është i mençur. Apo kushdo tjetër që ju mund të mendoni se është i mençur. Por keni parasysh një gjë. Një ditë Perëndia do të shfaqet në gjykimin e tij të përjetshëm dhe do të tregojë që ai është Perëndi i gjykimeve të panjohshme, i rrugëve të panjohshme, edhe ai do të lavdërohet atë ditë. Perëndia të nuk ka asnjë tjetër, ai është Perëndia. Adhurimi i vërtet buron nga e vërteta e fjalës Perëndisë, vëllezër dhe motra. Të kuptuarit e të vërtetës, të lexuarit e shkrimit të shenjtë ka një qëllim të vetëm, jo ne, por ka që kur ne marrim të vërtetën nga predikimi i fjalës Perëndisë, kur ne marrim të vërtetën nga leximi i saj, nga studimi i Biblës, duhet na çojë në gjunjë, o Perëndi i bekuar, e lavdruar, qoftë emri yt. Çdo e vërtetë, dhe çdo gjë ka një qëllim që na zhdon neve, që të çojë në lavdrimin e emrit të tij. Çdo gjë ekziston prej tij, me anë të tij dhe për të. Prandaj, e vërteta është që çdo predikim, çdo lexim, çdo studim është që ne të duam më shumë Zotin, të bindemi atij dhe të përlëvdojmë emrin e tij. E vërteta nuk është thjesht për të mësuar të vërtetën. E djela nuk është një kohë ku ne informohemi për të vërtetën, por ne marrim të vërtetën që të njohim Perëndinë, të adhurojmë Perëndinë, ta përlëvdojmë Perëndinë, të jetojmë për Perëndinë që është i përjetshëm. Asnjë studim, asnjë lexim, asnjë predikim nuk duhet të ketë asnjë qëllim tjetër përveç se lavdërimin e emrit të tij dhe të na çojë në lavdërimin e tij. Doktrinat që lartësojnë më shumë Perëndinë duhet na çojnë neve tek gëzimi më i madh. Doktrina e sovranitetit të Perëndisë, doktrina e sovranitetit të plotë të Perëndisë është e panjohshme. Unë nuk e di se si Perëndia na ka zgjedhur ne, edhe i ka lënë disa nuk i ka zgjedhur, por megjithatë unë besoj atij. Ai është plotësisht sovran. Edhe unë do ta adhuroj atë si sovran. Dhe doktrina e sovranitetit të plotë të Perëndisë në shpëtim është çfarë çoi apostulli Paul në gëzimin më të madh dhe lavdërimin më të madh. Ne nuk kemi dhënë asgjë Perëndisë. Kështu që ai nuk na detyrohet neve asgjë. Këto ide në fakt e sjellin në gëzimin Paulin, në gëzimin më të madh, në adhurimin më të madh, në lavdërimin më të madh. Ne nuk kemi nevojë të kuptojmë nga ana tjetër çdo gjë për të lavdëruar Perëndin. Disa njerëz thonë, kjo gjë bie ndesh me atë që unë kuptoj." Kush je ti? Të thuash që nuk përputhet me të kuptuarin tënd Perëndia dhe Perëndia nuk është ai çfarë ti mendon se duhet të jetë. Apostulli Paul as nuk shqetësohet që nuk mund të kuptojë aspekte të mënyrës sovrane se si vepron Perëndia. Pauli nuk thotë që unë e kuptoj plotësisht Perëndin, nuk thotë që e kuptoj se si Perëndia i zgjedh disa dhe nuk i zgjedh disa, por megjithatë ai adhuron Perëndin. Kjo e çon atë në gëzimin më të madh, lavdërimin e Perëndisë më të madh. Shumë njerëz mendojnë që ata nuk mund ta adhurojnë Perëndin nëse nuk e kuptojnë çdo gjë për Perëndin. Disa thonë që Perëndia është vetëm dashuri. Edhe po që se Perëndia nuk është dashuri, unë nuk e adhuroj atë. Po, Perëndia është dashuri. Po Perëndia nuk është vetëm dashuri. Një autor shkruan kështu: një Perëndi që mund të një Perëndi që mund të kuptojmë plotësisht këshillën e tij, që mund të kuptojmë plotësisht rrugët e tij dhe mund të shpjegojmë plotësisht natyrën e tij me mendjet tona njerëzore, do të ishte një Perëndi shumë i kufizuar. Pra dëgjojnë edhe një herë, çfarë thotë. Një Perëndi që ne mund ta kuptojmë plotësisht këshillën se si ai vepron, dakor?
dhe që ne mund ta kuptojmë plotësisht natyrën e tij me mendjen tonë njerëzore, ai do të ishte një Perëndi tepër kufizuar dhe kemi futur ne këtu në një kuti. Dhe ne adhurojmë një kuti dhe jo Perëndin e vërtetë. Perëndia i Biblës është më i madh se ne, se të kuptuarit tonë. Ashtu si pali dhe ne nuk kemi nevojë të shqetësohemi që nuk e kuptojmë çdo gjë për Perëndin dhe për planin e tij. Ne përlëvdojmë Perëndin për aq sa na ka zbuluar. Një ditë ai do të na zbulojë neve çdo gjë. Ne përlëvdojmë aq shumë, më shumë për ai çfarë na ka zbuluar tashmë. Ne nuk mund të jemi në gjendje të kuptojmë çdo gjë për Perëndin, por ne jemi në gjendje të mrekullohemi në çdo gjë që ka zbuluar Perëndia. Dhe ne të jehojmë bashkë me palin, lavdi atij për jetë. Amen. Bota që ne jetojmë nuk është e jona, bota është e tij. Gjithçka është e tij. Dhe të jetojmë për të dhe për lavdinë e tij. Dhe lutem së bashku. Padre dashuror, ne vim në praninë tënde të shenjtë. Ne manitëm jo Perëndi i madh dhe lavdishëm. Ne falë o Zot sepse shpeshherë ne të reduktojmë ty një Perëndi aq të kufizuar, aq të vogël. Një Perëndi sipas gjërave që ne duam, një Perëndi që të bëjë atë çfarë ne duam, që ai veprojë siç e duam ne, kur e duam neve, për neve. Një Perëndi që të arrijë gjërat tona, përmbush ëndrat tona, një Perëndi që është shërbëtori ynë, një Perëndi që pret çfarë do bëjmë ne, edhe pastaj të veprojë. O Perëndi, na fal neve për mëkatin tonë të madh. Na fal o Zot për mbushtësinë e besimit tonë. Na fal o Zot për marrëzinë tonë. Na ndihmo o Zot që mes asaj çfarë na zbulon shkrimi, të nënshtrohemi plotësisht ty, sepse prej teje me anë teje dhe për ty ekziston çdo gjë. Qoftë o Zot ka ndonjë sot këtu akoma që mbahet e vetja e tyre. Mbahen o Zot që ato janë me anë të tyre, si janë prej tyre, me anë të tyre dhe për veten e tyre. Unë lutem o Zot që fryma e shenjtë të bindë ata. Që çdo gjë është me anë teje, prej teje. Lutem o Zot që do të nënshtrohen ty si Zot dhe studimtar për lavdinë e Hirit të dashur. Në emër të Cilit ne të kërkojmë që